Nesër është momenti që shqiptarët ta bëjnë hapin e parë, që të kthejnë demokracinë të shqiptarët. Dhe shqiptarët, duke kërkuar edhe zgjedhje të drejta dhe korrekte, do duhet që mbasi të fitojnë këto zgjedhje, kusht vetëm për të bërë pjesë e qeverisës nesër duhet jetë barabartësi e tërësishme. Ashtu si syt janë të shqiptarët, kur ka protesta dhe kur ka krizë shteti për të bërë gjërat përbashkëta, atëherë ky princip do duhet vlej edhe nesër. Simbolika e protestës nesër është që shqiptarët do kërkojnë hisën e tyre, barabartësinë e tyre të plot në institucionet e shtetit dhe barabartësinë e plot si kolektivitet dhe si popull autokton këtu në Maqedoni. Tendencave që vetëm na lidhin flamujt, vetëm protestat barabartë. Dhe nga ana tjetër as pak kjo barabartësi mos reflektohet në institucionet e shtetit, në kushtetut ku duhet bërë barabartësi, i llogarisin vetëm manipulim.